Nderuar shikues, mirëmbrëma, në edicionin qendror të lajmeve në Radio Televizionin e Kosovës, ndër të tjera sonte mund të ndiqni. Amerika, aleati i madh i Kosovës, u rikonfirmua edhe sot mbështetja për vendin tonë. Me përplasje tashpra po vazhdon seanca e Kuvendit për rishikimin e ligjit buxhetit vitit 2017. Kuvendi i Shqipërisë voton kundër heqjes imunitetit të deputetit Sajmir Tahiri. Ai do të hetohet në gjendje të lirë. Vërshimet në Bullgari marrin jetën e 3 personave, ka edhe të zhdukur. Për këto dhe informacionet e tjera, mëgjërësisht në vazhdim të këtij edicioni të lajmeve. Zëvendës ndihmës sekretari amerikan i shtetit J. Brian Yi qëndroi sot në Kosovë ku u takua me krerët më të lartë të shtetit. Ai rikonfirmoi mbështetjen amerikane për Kosovën dhe nevojën për avansimin e agjendës euro-atlantike. Në takim me zëvendës ndihmës sekretarin amerikan të shtetit J. Brian Yi, presidenti Hashim Thaçi ka thënë se vazhdimi i mbështetjes së SBA-s për Kosovën dhe rajonin mbetet çelës për paqe dhe stabilitet të qëndrueshëm. Presidenti Thaçi e ka njoftuar zëvendës ndihmës sekretarin amerikan për zhvillimet e fundit në Kosovë, zgjedhjet komunale dhe betimin e gjyqtarëve dhe prokurorëve nga komuniteti i shumicë. Duke folur për prioritetet e Kosovës, presidenti Thaçi ka theksuar se përmbyllja e procesit të liberalizimit të vizave, përmbyllja e dialogut me Serbinë dhe transformimi i FSK-s mbesin prioritetet konkrete të Kosovës, pa lënë anash edhe prioritetet e përhershme që janë ekonomia dhe forcimi i sundimit të ligjit. Nga ana tjetër, zëvendës ndihmës sekretari amerikan i shtetit J. Brian Yi ka thënë se SBA-ja do të vazhdojë mbështetjen e gjithëmbarshme për Kosovën. Perspektiva evropiane për Kosovën si dhe për rajonin janë prioritetet të SBA-s, ka thënë Yi, thuhet ndër të tjera në kumtesën e presidencës. Diplomati amerikan gjatë ditës takoi edhe kryetarin e Kuvendit Kadri Veseli. Në këtë takim është biseduar për punën e institucioneve të Kosovës në avancimin e shumë proceseve në vend, si dhe bashkëpunimin rajonal. Nga ana e tij, zëvendës sekretari Hojti theksoi nevojën e përshpejtimit të agjendës evropiane për vendin tonë dhe vlerësoi përkushtimin e Kosovës në përmbushjen e detyrave që ka. J. Brian Yi u prit edhe nga kryeministri Ramush Haradinaj, ku as nga ky takim nuk kishte deklarime për medie, por në kumtesën e qeverisë u tha se kryeministri Haradinaj e njoftoi diplomatin amerikan me zhvillimet në Kosovë dhe dinamikën e përcaktuar në çështjet e brendshme me theks të veçantë në fushën e sundimit të ligjit dhe në zhvillimin ekonomik të vendit, si dhe angazhimin në përmbushjen e kritereve për procesin e integrimeve euroatlantike. Në kumtesën e qeverisë ndër të tjera thuhet se zëvendës ndihmës sekretari amerikan i shtetit J. Brian Yi theksoi se SBA-ja do të vazhdojë ta mbështesë Kosovën në të gjitha proceset e saj. Ai tha se rruga e integrimeve evropiane për Kosovën dhe për vendet e rajonit është e hapur, ndërsa ai inkurajoi institucionet e Kosovës që të angazhohen në thellimin e reformave të brendshme, në fushën e sundimit të ligjit dhe në promovimin e zhvillimit ekonomik, thuhet ndër të tjera në kumtesën e qeverisë së Kosovës. E njos të zhvillimeve politike, vizitën e zëvendës ndihmës sekretarit amerikan të shtetit për çështje evropiane dhe euroaziatike J. Brian Yi po e vlerësojnë si rikonfirmim i mbështetjes së fuqishme të Shteteve të Bashkuara të Amerikës për vendin, minimalizim të ndikimit rus në Ballkan dhe përpjekje politikës amerikane për përmirësimin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës e Serbisë. Vizita zëvendës ndihmës sekretarit amerikan të shtetit për çështje evropiane dhe euroaziatike J. Brian Yi nga analistët po vlerësohet si rikonfirmim i mbështetjes së fuqishme të SBA-s për vendin. Vizitën e Yi, analisti Ejub Gojnovci vlerëson si vazhdim të përkrahjes së SBA-s për përmbylljen e proceseve integruese të Kosovës në rrugtimin euroatlantik. Është fat i madh për neve që Shtetet e Bashkuara të Amerikës vazhdojnë të mbesin partner jashtëzakonisht serioz dhe janë shtytësit kryesor të plotësimit të proceseve të rëndësishme që kemi këtu. Janë investues të mëdhenj për shërimin e Kosovës, janë investues të mëdhenj në ndërtimin e demokracisë në Kosovë dhe gjithashtu, nëse mund ta quaj hapin e fundit të integrimit të Kosovës në proceset e Bashkimit Evropian, janë mbështetësit kryesor të plotësimit të standardeve të nevojshme që të jemi pjesë e familjes së madhe evropiane.
Në anën tjetër, ligjeruesi universitar i marrëdhënieve ndërkombëtare Labinot Grejqevci, vizitën e tij në Kosovë por edhe në Serbi e sheh si përpjekje e politikës amerikane për përmirësimin e marrëdhënieve ndërmjet dy shteteve fëmijë. Më shumë është si një lloj rikonfirmimi i politikës amerikane që çështjet e pazgjidhura, të pambyllura në Kosovë, brenda Kosovës dhe në raportet ndërmjet Kosovës dhe Serbisë duhet të jenë çështje të cilat do të adresohen brenda 12 muajve të ardhshëm. Përveç kësaj, Gojnovci e Grejqevci thonë se interesi i Shteteve të Bashkuara të Amerikës është minimizimi i rolit të Rusisë në vendet e Ballkanit Perëndimor dhe se sipas tyre deklarata e djeshme e Hojtji në Beograd se qendra humanitare në Nish nuk duhet të ketë imunitet diplomatik, flet se ndikimi i shtetit rus duhet të minimizohet. Kthejmë tani te Kuvendi edhe në këto momente po vazhdon seanca e Kuvendit e filluar në orët e hershme të ditës, ku në rënd të ditës është rishikimi i ligjit buxhetit për vitin 2017. Në pjesën e parë të seancës, ministri Bedri Hamza prezantoi dhe polemizoi me opozitën rreth ndryshimeve në këtë ligj. Ministri i Financave, duke prezantuar rishikimin e buxhetit, tha se ka synim zhvillim të qëndrueshëm, është në harmoni me FMN-n dhe kryen obligimet ligjore për pensionet e veteranëve dhe invalidëve, pagesën për autostradën, për RTK-n, Këshillin Prokurorial e organizata tjera. Duke u bazuar në një proces realistik të rishikimit, kemi reviduar vlerën totale të shpenzimeve në 1 miliard e 890 miliard. Nga vlera origjinale prej 2 miliard. Ndërsot hyrat buxhetore planifikohen në 1 miliard e 725 milion euro. Në total, vlera kërkesa për financim shtesë ka lënë shumën prej 90 milion euro. Pozita përkrau këtë rishikim, ndërsa opozita jo. Për shkak se ky buxhet është, siç e thash edhe më herët, jo në kuadër të zhvillimit ekonomik. Ky buxhet është bërë për interesa elektorale dhe fushatave elektorale dhe ky buxhet po paguan dame të cilat qeveritë e kaluara i kanë bërë për shkak të afera korruptive, për shkak të heqjes së mjeteve për autostradën e Gjilanit, për shkak të heqjes së mjeteve nga Fondi i Sigurimeve Shëndetësore dhe për shkak se ka degraduar moralisht veteranët e vërtetë të luftës, duke shtuar numrin e tyre. Janë bërë ndryshime të domosdoshme për ta kthyer buxhetin në vlerësime reale, në mënyrë që të sigurohet stabiliteti makrofiskal, si dhe të plotësohen kërkesat e domosdoshme për këtë periudhë kohe gjatë këtij viti. Do ta votojmë duke qenë të vetëdijshëm se ky ligj reflekton punën e qeverisë paraprake dhe jo punën e kësaj qeverie. Na vjen mirë që po kthehet si thot populli buxheti me kom tu, sepse qysh në miratim të buxhetit vitin e kaluar, kemi pas dilemat e tona sa 2 miliardë që ka qenë i pa bazuar dhe i pa mundshëm me realizuar. Ministri Hamza u përgjigj ndaj çështjeve të ngritura për autostradën e Gjilanit, tha se do të ndahen mjetet nëse krijohen parakushtet. Ka të tillë që mendojnë që punë rrugë mund të fillojnë në Arbajin. Unë e di që s'fillojnë. Është e pamundur. Tu e di që buxheti, një pjesë e madhe e buxhetit, ka qenë bazuar në financim prej hyrave të AKP-s, pse ligji nuk u sjell në kuvend në 6 muajin e parë. U heqën parë të shëndetësisë të shkon dikon tjetër nuk qëndron. Këto para kanë qenë vendosne si fond. Unë e di fatkeqësisht që po ngritet kjo puna veteranëve. Ka verzion, po çka kemi bë, kjo është përgjegjësi ligjore. Hamza ka theksuar se rishikimi ka mundësuar që deficiti buxhetor të ulet nga 300 milion në 190 milion euro dhe bilanci bankar do të jetë rreth 4% të bruto produktit vendor. Ai theksoi se buxheti për shëndetësi do të rritet vitin e ardhshëm, ndërsa rritja ekonomike pritet të jetë rreth 4%. E pjesa e dytë e debatit për ligjin për rishikimin e buxhetit ka përplasur me deklarata deputet të Kuvendit Kosovës, madje ky debat ka dalë edhe jashtë rendit të ditës. Ndjekim pjesë të këtyre debateve. Siç duket, e përdorën mashtrimin në këtë program qeverisës për fushat lokale për të marrë votat e bujqve, duke u premtuar pa garanci subvencionet që bujqet i dëgjojnë për të mos i marrë kurrë. Edhe po studiohej në Universitet Astrologjia apo parashikimi i fatit, programi i kësaj qeverie do të merrte notë ngelse edhe aty. Ky buxhet po zvoglohet edhe me 17 milion euro, derisa sektori shëndetësisë i ka nevoja shumë të mëdha dhe ka nevojë për rritje të buxhetit. Pres që ky rishikim jo vetëm të kalojë, sepse mbi të gjitha është shumë i madhshëm dhe është shumë i qartë. Mendoj se ti je
për bashkim kombëtar edhe t'ja fushës shlapsin sa ka kushtu një autostradë, del pak hipokrizi, sepse projektet e mëdha kombëtare natyrisht që kushtojnë. Kur flasim për pastrim të listave, është e zakonshme ajo që përdoret kur mbesim pa argumente hiç, se ju që kritikoni fondin e veteranëve, kështu na thonë, jeni kundër luftës të QK-s. Jeni kundër vlerave të luftës. Çfarë vlerë e luftës është me i prodhu 60.000 veteranë? Kë nuk o minister me i pastru lista, po të jo mirë me abo me gesht kuj. Se na gjithë kem do si krejt ata që ka nik, o vërtit si kam bo veteran. Po ti s'ki drejt me folja dhe kur ki drejt thuje konkretisht, sa është e vërtet, disa manipulantës, sigur se ti si fletë sot, kanë manipulu i kanë fry listat. Kjo është e vërtet. Kush i ka shtu, Lume? Jo i keni bo atë lista. Kush i ka shtu? Ta është i përkërkon prej me procesit i mërë këtu në parlament me të vërtetu që i keni shtu 60.000 veta me lista, që emre ko Kadri Veseli ko, emre ko Hashim Thaq. Është kalaj veç me fol, thjesht. Është shumë let edhe më mundu me fi, po është shumë mirë me qenë konkret. E me këto manipulime të Lumer, si me poezi, si po mundu është, mundesh si na i vut të elektorati si jo anti-UQK, kimi arrit. Po ti as nuk i guxim intelektual, as nuk i guxim moral. Krimi i një zonet përbashkët ekonomike do të ndihmon të zhvillimin e bizneseve të dy vendeve, kështu deklaroi zëvendës kryeministri Begjet Pacolli gjatë vizitës në Maqedoni, me që rast propozoi që qytetarët e Kosovës dhe të Maqedonisë lëvizin lirshëm pa kontrolle kufitare. Pacolli në takimet ndara takoi ministrin e punëve të jashtme, kryeministrin dhe kryetarin e kuvendit Talat Xhaferi. Zëvendës kryeministri dhe ministri i jashtëm i Kosovës, Begjet Pacolli, shpalosi idenë që qytetarët e Maqedonisë dhe të Kosovës të lëvizin lirshëm pa patur nevojë për kontrolle kufitare. Ai propozoi edhe krijimin e një zone të përbashkët ekonomike mes dy vendeve, për të cilën tha se do të kontribuojë ndërmarrësve dhe zhvillimit të bizneseve. Formimi ose krijimi i një zone të lirë ekonomike në mes Maqedonisë dhe Kosovës është e nevojshme. Ajo do të ndihmoj edhe ndërmarrësve, po edhe buxhetit dy shteteve, krijimi i mundësive që doganimi bëhet vetëm në një vend dhe në mes Maqedonisë edhe Kosovës mos të ketë doganim. Këto komente Pacolli i bëri pas një takimi që realizoi në Shkup me homologun e tij maqedonas, Nikola Dimitrov. Ky i fundit tha se me kolegun e tij kanë arritur marrëveshje që të mbajnë seanca të përbashkëta qeveritare, me që rast e para është caktuar për në fillim të vitit të ardhshëm. I pyetur nga gazetarët sa do ta mbështet Maqedonia Kosovën për t'u antarësuar në UNESCO, Dimitrov tha se vendimi do të jetë konform interesave të qytetarëve të Maqedonisë. Maqedonia këtë çështje trajton me vëmendje të madhe, pasi bëhet fjalë për çështje që ndan dy fqinjet tanë, që duam të jemi në të njëjtën anë. Kur të vjen në rendite, do të kemi parasysh interesin e miqve tanë nga Kosova dhe të atyre nga Serbia, dhe do të sillim vendim konform interesave të qytetarëve të Maqedonisë. Pacolli në Shkup është pritur në takimet të ndara edhe nga kryeministri i Maqedonisë Zoran Zaev dhe nga kryetari i kuvendit Talat Xhaferi. Ndrojmë tani pak temë. Zhvillimi i bujqësisë llogaritet themeli i zhvillimit ekonomik të Kosovës. Banka për zhvillim, rajonalizimi i mbjelljeve të produkteve bujqësore dhe garantimi i çmimeve vlerësohen ndër pikat e nevojshme për zhvillimin e hovshëm të këtij sektori. Për të folur rreth kësaj çështje, në studio kemi ftuar Skender Krasniqin, kryetar i bordit OD Safariste të Kosovës. Mirëserdhje. Faleminderit, mirë se u gjej. Ditë më parë, Oda e Afarisëve të Kosovës ka pasur një konferencë ku të tri pikat që i cekëm më lartë janë vlerësuar si shumë të rëndësishme për zhvillimin e bujqësisë. Pse mendoni se këto janë tri pika boshte për këtë zhvillim? Faleminderit. Në këtë konferencë kemi pas Musafer, profesor doktor Bajram Berishën, që është profesor i Universitetit Bujqësisë edhe Universitetit në Prishtinë dhe në Menan. Kemi pas zotin Kushtrim Ajvazi, që ka folë në aspektin e biznesit dhe kontabilitetit dhe problemet, dhe zotin Hizri Gashi, që është edhe pronari i kompanisë Besimi Komerc, edhe një investitor i mbi 100 hektarëve tokë në të mbjellura me molla.
në këtë konferencë ata nevojë emergjente për zhvillimin e bujqësisë u bë regionalizimi i produkteve kulturale bujqësore. Pastaj u bë subvencionimi dhe grandet të hapen sipas regionalizimit të saj, të përcaktuar nga shteti duke i bërë analizat e tokës dhe klimës, domethënë që produktet në vendet caktuar në bazë klimën, që aty të subvencionohen jo në vendet tjera, në mënyrë që të krijohet sasi e prodhimit dhe pastaj të ketë edhe Kosova të plotëson kushtet e prodhimit të praktikisht do të dihej se cila zonë për cilat produkte do të jetë më e begatshme. Sepse tash kemi një shpërndarje të jo të rregullt dhe nuk dihet sa sasi kemi të azam moll në Gjelan, sa kemi në Podiev ose vende tjera. Kështu që regionalizimi është nevojë dhe është diçka që gjitha shtetet e kanë bërë. Pastaj ishte sigurimi i produkteve bujqësore. Nuk ka sigurim produkteve bujqësore në Kosovë në fatkeqësitë natyrore ose diçka. Është një nevojë u pa banka për zhvillim. Domethënë si do të bëjë ky sigurim? Po sigurimi këtë në Evropë nga kompanitë e sigurimit. Domethënë shteti, Ministria e Bujqësisë bashkë me kompanitë e sigurimit të bëjnë sigurimin e produkteve. Do të garantonin bujkut prej masave të jashtme, prej atmosferike, masa atmosferike edhe dëmeve të ndryshme natyrore që t'i siguron produktet bujqësore. Pastaj shteti përmes bankës te i financoj bizneset, qoftë bujqësore, qoftë edhe tjera. Pastaj edhe problemu pa se shteti, të zonë investitor, fermerin i të fermerit i takon 3% tatim me pagun ka produkte. Dhe shteti nuk ja merr fermerit, po e obligon biznesin që me marrë nëmën të fermerit. Ky është një problem që u pa nga kjo konferencë shty. E si vlerësoni klimën e biznesit në Kosovë përgjithësi? Oda e afarizmit është funksionizuar që disa muaj dhe ka pas se klima bërit biznes Kosovë nuk është as pak nivelin e duhur. Dhe më thonë, nuk ka komunikim të mirëfill shtet biznes. Dhe çdo sektor ka probleme të mëdha dhe arsye praktike pse Kosova nuk po zhvillohet. Dhe nuk po ka rritje të punësimit, mirëqenit qytetarëve dhe rritje të buxhetit të shtetit. Në emër të zhvillimit shpesh janë krijuar ligje kundër zhvillimit. Dhe këtu me praktik ne ju kemi dhënë dhe jemi duke i dhënë institucione ministrive të caktuara. Ku janë problemet dhe si mund të zgjidhen këto problemet e biznesit? Dhe mendoni ju që qeveria duhet të ndërhyjë dhe të krijojë prakushte për një zhvillim më të hapshëm ekonomik? Po, ne mendojmë se qeveria duhet të ndërhyjë dhe duhet të ketë një komunikim të mirëfill shtet biznes, sepse nuk është nivelin e duhur. Duhet analizohen në detaj çdo sektor, problemet e tyre dhe zgjidhja e problemeve të tyre. Masat që duhet marrë që ai prodhim të ketë treg dhe sukses në emër të zhvillimit. Edhe për këta i kemi dhënë edhe fakte institucioneve të Kosovës. Për shembull, duhet të ketë ofertë për biznes, që 18 vjet Kosova nuk ka arritë qoftë një ofertë të ketë biznes, për të ketë për biznese. Ndërkohë që shtetet rajonale kanë oferta të tmerrsisht mira për t'i tërheqë investitorët, edhe vendor, investimet vendore për edhe të huaja. Pastaj duhet krijohet zona regionale industriale në gjitha territorin e Kosovës. Nuk kemi. Duhet ketë reciprocitet me vendet rajonit. Kemi probleme të mëdha me rajonin dhe Kosova nuk e funksionalizon reciprocitetin me rajonin. Energjia elektrike është një tragjedi për biznesin dhe investimet. Prej kyçes drejt i çmimi shumë i lartë se familja. Ta zom, sepse energjia është për biznese është energji për prodhim, për zhvillim, për punësim. Dhe në vendet rajonit që është Holanda, 50% është çmimi i rrymës më i lirë se sa familjar. Subvencionon shteti me siguri. Shteti subvencionon apo gjon në mënyra të ndryshme. Pastaj duhet funksionalizimi shumë i madh i gjykatave ekonomike. Nuk ka funksionalizim, gjykatat nuk janë funksionale. Pastaj ligji mbi pagesat, një faturë duhet ketë afat caktuar të kryet obligimet ndaj biznesi për biznes. Pastaj shkollat profesionale, është një mungesë e madhe e komunikimit institucione dhe biznes, me nevojat e tregut që ka Kosova. Është pastaj tiri, është sigurimi i makinave të mëdha, domethënë shliperave që duhet, Kosova është i vetmi vend ku transporti shfrytëzohet, bizneset e shfrytëzojnë transportin rajonal dhe Kosova nuk e ka drejtën. Dhe aty janë qindra miliona në qarkullim dhe mirat vendet punës lira.
është CEFTA. Kosova duhet largohet nga CEFTA si unë mik, sepse ne akoma edhe 10 vjetë mas çlirimit, mas pavarësisë, Kosova është në CEFTA si unë mik. Dhe duhet të largohet nga unë mik dhe të fillon funksionizimin si Republikë e Kosovës. Pushimet tatimore, pranimi i humbjeve të biznesit, mbrojtja tregut ka konkurenca dhe implementimi i propozimeve tash që qeveria i ka propozuar disa për janarit. Janë disa shumë probleme të cilat ne si Oda Afarizmit jemi pritje takimit me kryeministrin dhe gjitha këto probleme t'ja detalizojmë edhe të provojmë që të zgjidhen këto probleme në mënyrë që të jemi funksional dhe shteti të rritë mirëqenien, punësimin. Veç vitin e kaluar. Një shembull, veç vitin e kaluar, me thonë, sipas statistikave të Gjermanisë, mi 20.000 të punësuar janë nga Kosova të punësuar në Gjermani gjatë vitit 2016 me letra. Para me në ata që janë. Është një problem shumë i madh që kemi në Kosovë. Zotë Krasniqi, unë të falenderoj, tjetën që edicioni Lajmeve ka minutazhin e caktuar, kjo temë me siguri do të kërkojë një emision më të gjerë, ku do të parashtroheshin të gjitha këto probleme që preokupojnë zhvillimin ekonomik të Kosovës. Unë falenderoj që keni ardhur e ne shikues nderuar, vazhdojmë me informacione të tjera të ditës. Duhet të bëhet depolitizimi i procesit të pagjeturve. Kjo ishte kërkesa që doli nga Tureza e mbajtur në Prishtinë, procesi i zhvarrimeve dhe identifikimeve në territorin e Kosovës. Me këtë rast nga prokuroria u theksua se janë vënuar në zbardhjen e fatit për të pagjeturit. Problematik tjetër e këtij procesi u vlerësua mungesa e dokumentacionit për mbi 4.000 raste, si dhe punimi me metodë klasike e jo me ADN. 8.000 persona të pagjetur në nivel rajonal nuk janë brengë vetëm e këtij këshilli, tha kryetari Komisionit për të pagjeturit Preng Gjetaj. Në Tryezën procesi zhvarrimeve dhe identifikimeve në territorin e Kosovës. Ndërsa shtoi se rëndësishme në këtë proces është depolitizimi i procesit dhe ndalja e manipulimit të zhdukurve. Numri i lokacione që procedohet gjatë vitit të fundit janë mjaft komplekse dhe vështirë për të punuar në to. Pra marrim shumë kohë për numrin e vogël të gjetjeve. Megjithatë për ne edhe nëse vetëm një ashtë gjendet dhe zhvaroset për të proceduar e konsiderojmë me vlerë, me që mund të ndihmojmë në identifikimin edhe një personi. I pakënaqur me punën që është bërë sa i përket personave të pagjetur, u shpreh edhe kryetari Komisionit Qeveritar për persona të pagjetur i Serbisë, Veljko Odalović. Informatat nuk janë vetëm në Beograd e Prishtinë, por edhe tek ekipet ad hoc të Tribunalit të Hagës. Apeli ynë është që dokumentacionin të cilin e kanë pasur të gjithë relevante të organizatave ndërkombëtare duhet të na ndihmojnë. Nuk është me rëndësi a ka faj Beogradi apo Prishtina, por fajtorët duhet të dënohen. Prokuroria speciale për krimet të luftës në Kosovë, Drita Hajdari, tha se si shoqëri kemi dështuar në zbardhjen e të pagjeturve dhe si prokurore kërkoi falje për drejtsinë e vonuar. Vetë fakti që kjo çështje diskutohet 18 vjet pas përfundimit të luftës në Kosovë është tregues se si shoqëri kemi dështuar në përmbushjen e detyrës sonë njerëzore për zbardhjen e fatit të pagjeturve. Drejtori i mjekësisë ligjore Arsim Gërgjaliu potencoi se Kosova ka punuar shumë në zbardhjen e fatit të pagjeturve, por shtoi se problem mbetet mungesa dokumentacionit për mbi 4.000 rasteve, duke thënë se nuk janë fotot si dhe është punuar me metoda klasike e jo me ADN. Ndërsa sa i përket 300 mbetjeve mortore, Gërgjaliu tha se nuk janë 300 trupa, sepse ato mbetje nuk lidhen me gjakun gjenetik. Ministria Drejtësisë ka nënshkruar memorandum mirëkuptimi me ambasadën e Mbretërisë së Bashkuar, i cili ka për qëllim mbështetjen me 4 ekspert ligjor, të cilët do të ndihmojnë Ministrinë e Drejtësisë në hartimin e legjislacionit dhe dokumenteve të tjera relevante. Mbretëria e Bashkuar përmes memorandumit të mirëkuptimit do t'i ofrojë mbështetje Ministrisë së Drejtësisë me 4 ekspert ligjor në hartimin e legjislacionit dhe dokumenteve të tjera relevante. Me rastin e nënshkrimit të këtij memorandumi, ambasadori Britanisë së Bashkuar, Rory O'Connell, tha se përmes këtij bashkëpunimi do t'i ndihmojnë Kosovës me ekspert vendor dhe se ka kaluar koha kur Kosova ka pasur nevojë që t'u drejtohet të huajve për t'i hartuar ligjet e veta.
është një pjesë shumë e rëndësishme e reformave në sistemin ligjor dhe juridik, edhe jemi shumë të kënaqur që mund të luajmë një rol mbështetës për ju. Po siç kam thënë, mendoj që është shumë e rëndësishme të theksoj që që marrëdhëniet mes Prishtinës së Kosovës është një marrëdhënie e partnershipit, që ne nuk do të kryejmë punën që i takon Kosovës. Ndërsa Ministri i Drejtësisë Abelar Tahiri tha se ndër kompetencat kryesore të ministrisë që drejton është hartimi i legjislacionit dhe politikave që ndërlidhen me fuqizimin e sundimit të rendit dhe ligjit në Kosovë. Projektet që do të përkrohen nga ky memorandum që sot nënshkruam, do të jetë avokatura shtetërore, bashkëpunimi juridik ndërkombëtar dhe rishikimi i sektorit drejtësisë. Kjo e fundit është ndër projektet më të rëndësishme që aktualisht ka qeveria e Republikës së Kosovës dhe unë si Ministri i Drejtësisë, pra si Ministri i Drejtësisë, kjo do të ketë fokus të veçantë në punën time si Ministri i Drejtësisë. Tahiri shtoi se beson që kur të vi puna tek interesi nacional, do të ketë konsensus dhe do t'i përkrajnë këto reforma që sipas tij janë shumë të rëndësishme për fuqizimin e sundimit të ligjit në Kosovë. Shkojmë tani në Tiranë, ku vendi i Shqipërisë votoi me shumicë votash kundër heqjes imunitetit deputetit Sajmir Tahiri, ish-ministër i Brendshëm. Ai do të hetohet në gjendje të lirë. Opozita ndërkaq ishte unanime për arrestimin e deputetit Tahiri dhe ndjekjen e tij penale si i dyshuar i prokurorisë për përfshirje në një grup të përbashkët shqiptaro-italian të trafikimit ndërkombëtar të narkotikëve nga Shqipëria në drejtim të Italisë. Deputeti Sajmir Tahiri, ish-ministër i Brendshëm, nuk do të arrestohet siç ka kërkuar prokuroria e krimeve të rënda. Me shumicë votash kuvendi nuk votoi heqjen e imunitetit të deputetit Tahiri, por thjesht vetëm për hetimin e tij në gjendje të lirë. Arrestimi i tij sipas kërkesës së prokurorisë u mbështet nga opozita, e cila në këtë seancë mbante në duar pankarta Qeveria drogës, Qeveria e krimit. I dyshuari për trafikim lëndësh narkotike në bashkëpunim me një grup të strukturuar shqiptaro-italian, deputeti Tahiri u shpreh para kuvendit se rruga e tij për të gjetur drejtësinë nuk do të ndalet. Mirëpres çdo vendim tuaj, cili do ai qoftë, rruga ime për gjetur drejtësinë nuk ndalet dot. Në raportin e prezantuar nga opozita për çështjen Tahiri thuhet se mosdhënia e autorizimit sipas kërkesës së prokurorisë për arrestimin dhe ndjekjen penale të deputetit Sajmir Tahiri kompromiton kuvendin dhe pengon drejtësinë. Mosdhënia e autorizimit është një akt i cili komprometon tërësisht autoritetin dhe legitimitetin e parlamentit, në sytë e publikut dhe në marrëdhënie institucionale me organet e tjera. Shumica parlamentare përmes raportit të saj u shpreh se deputeti Sajmir Tahiri mund të hetohet nga prokuroria, por jo të arrestohet. Autorizimi që na kërkohet për arrestimin dhe heqjen e lirisë deputetit Sajmir Tahiri çmohet nga ne si një masë e panevojshme dhe e papërshtatshme. Sipas vendimit të kuvendit, deputeti Sajmir Tahiri do të hetohet nga prokuroria, do t'i kontrollohet banesa dhe gjatë procesit hetimor nuk do t'i lejohet të dalë jashtë kufinjve të Shqipërisë. U kthehemi tani informacioneve në vend. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ende nuk ka marrë ndonjë vendim se kur do të nisë fushata për raundin e dytë të zgjedhjeve lokale në Kosovë. Ajo se çfarë dihet deri më tani është se raundi i dytë i zgjedhjeve për kryetar komunash do të mbahet me 19 nëntor. Valmir Elezi, zëdhënësi KQZ-s, i ka thënë RTK-s se koha se kur duhet të mbahet raundi i dytë është përcaktuar në ligjin për zgjedhjet lokale, sipas të cilit balotazhi mbahet ditën e diel 4 javë pas raundit të parë. Megjithatë, ai tha se Komisioni Qendror i Zgjedhjeve pritet të përcaktojë edhe kohëzgjatjen e fushatës për raundin e dytë, por që ende nuk dihet me saktësi. Në vitin 2013, fushata për balotazhin ishte caktuar vetëm 5 ditë. Ndrojmë tani temë të informacionit. Punëtorët shëndetësor kanë dalë me konkluzione rreth imazhit të tyre duke kërkuar mbështetjen nga institucionet varëse në mënyrë që shëndetësia në Kosovë të jetë më funksionale dhe të mos dëmtohet as imazhi i mjekëve, por as shërbimi spitalor klinik universitar i Kosovës. Sindikalistët e mjekësisë kërkuan rritje të pagave pasi kushte për punë dhe trajtim më të dinjitetshëm të tyre, si nga kuvendi, po ashtu edhe nga mediat. Në Prishtinë u mbajt ryeza rumbullakët me temën imazhi i profesionistëve, ndikimi i tij në sistemin shëndetësor, e organizuar nga Federata e Sindikatave të Shëndetësisë së Kosovës. Kryetari i FSSHK-s Blerim Cyla tha se është koha që të dilet me konkluza pasi imazhi i mjekut nuk është në pozitën e favorshme, duke apeluar si nga mediat, po ashtu edhe nga Kuvendi i Kosovës.
sektori i shëndetësisë ka qenë një ndër sektorët që më së shumti është lënë pas dorë. Asnjë nga qeveritë që ishin në pushtet nuk e panë të arsyeshme që të kenë prioritet shëndetësinë. Asnjë. Dhe kush u dëmtua këtu më së shumti? U dëmtua popullata. U dëmtua sistemi shëndetësor dhe u dëmtuan punëtorët shëndetësor. Zëvendës ministri i shëndetësisë Ali Berisha tha se kjo temë është jashtëzakonisht e rëndësishme, pasi sipas tij, imazhi i shëndetësisë kosovare nuk është imazh që e dëshirojnë vetë mjekët e as institucionet dhe aq më pak pacientët. Berisha tha se kjo ka ardhur si pasojë e pushteteve të kaluara. Në pothuaj se cilën holg të sistemit shëndetësor, duke filluar nga institucioni që sot përfaqësoj, nga Ministria e Shëndetësisë, nga sektoret e veçantë apo institucionet shëndetësore në mbar Kosovën e deri te profesionistët shëndetësor. Me një angazhim të përbashkët si nga institucionet po ashtu edhe nga mjekët, do të punohet në ngritjen e imazhit të mantelbardhëve, u tha në këtë tryezë. Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike të Kosovës ka njoftuar se duke analizuar situatën epidemiologjike me frut në Kosovë, Komiteti Nacional për Smundjen Ngjitse ka obliguar ditë më parë ekipet e vaksinimit që të vaksinojnë të gjithë fëmijët nga muaji i 9 të jetës. Sipas Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik, nëse fëmia është 5 vjeç, duhet të rivaksinohet dhe nuk ka nevojë të pritet mosha 6 deri në 7 vjeçe. Po ashtu, nëse fëmia është mbi 7 vjeç dhe nuk është i vaksinuar fare, atëherë vaksinohet me 1 dozë. Lajmi mirë në këtë mes është se numri i rasteve të fruthit është duke shënuar rënje. Nga 200 raste që janë paraqitur nga muaji qershor, 150 tashmë janë trajtuar, kurse 49 janë në trajtim e sipër, thuhet në komunikatën e Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike të Kosovës, i cili ju ka bërë thirrje edhe një herë të gjithë qytetarëve të Kosovës që t'i marrin të gjitha masat e sipërpërmendura në mënyrë që të shuhet epidemia me fruth në vend. Kalojmë tani në minutazhin kulturor. Në kuadër të javës protestante që përmbahet në Kosovë, sot u hap edhe simpoziumi shkencor me temën 500 vjetori i reformacionit protestant. Simpoziumi shkencor me temën 500 vjet reformacion që po shënohet në kuadër të javës protestante, u mbajt sot me studiues të ndryshëm vendor e ndërkombëtar prej fushave të ndryshme. Tema është reformacioni protestant, teologjia, puna dhe kisha. Qytetrimi romak, për më shumë se 300 vjet rresht e rrept, e luftoi sikurse asnjë kundërshtar tjetër krishterimin. Dhe pastaj e bëri besim të perandorisë. Dhe pa kaluar as 160 vjet, kjo perandori ra e duke lënë Europës krishterimin një trashëgimi, e cila edhe për më shumë se 1000 vite të tjera, derisa nuk mori rrënjësim reformacioni. Fillimi i reformacionit në Europë dhe pastaj në trojet shqiptare, nuk ka qenë gushtimi ose përhapja e 95 tezave, por vetë Biblia. Luteri na vjen njosi i pari që thekson nevojën për reforma, por na erdhi në vazhdin e shumë njerëzve të cilët po ktheheshin në rënjët e krishtërimit. Ky simpozium shkencor do të vazhdoj edhe nesër me tema të tjera nga studiues të fushave të ndryshme të organizuar nga Kisha Protestante Ungjillore e Kosovës. 2 regjizor dhe 2 producent kosovari bashkohen Akademisë Evropiane të Filmit. Antarët më të ri të Akademisë janë 2 regjisorët kosovar, Faton Bajraktari, i njohur me filmin Home Sweet Home, dhe Edon Rizvanolli, i njohur me filmin Të Padashtun, që të 2 filma propozimet e Kosovës për Oscar, si dhe 2 producentët Valon Bajgora dhe Yll Uka, të cilët janë bashkëproducent të filmave 3 Days in September dhe Rooftop Story. Akademia Evropiane e Filmit EFA në rrugën e pranimit të antarëve të ri ka dërguar ftesa edhe për 4 antarë të ri kosovar, të cilët kanë dëshmuar sukseset për të qenë pjesë e EFA-s. Drejtori i Qendrës Kinematografike të Kosovës, Arben Zharku, përmes rrjetit social Facebook, është shprehur se afërsia me akademi tashmë po rritet.
Andarësimet e reja janë rezultati sukseseve të filmave kosovar dhe pasqyre zhvillimit të kinematografisë tonë. Me këto pranime, Kosova arrin një numër rekord prej 22 antarëve. Nga bota, 3 persona kanë humbur jetën nga përmbytjet që kanë përfshirë 2 qytete bregdetare në Bullgari. Lumejt kanë dalë nga shtretërit e tyre, ku si pasojë janë dëmtuar rrugët dhe urët. 3 persona kanë humbur jetën, ndërsa disa konsiderohen të zhdukur si pasojë e vërshimeve që kanë përfshirë Bullgarinë. Shiu i rrëmbyeshëm që ka nisur që dje ka përfshirë komunat e Burgasit dhe Kamenos, që ndodhen në brigjet e Dedit të Zi. Lumejt kanë dalë nga shtretërit e tyre, duke shkaktuar përmbytje dhe dëmtimin e rrugëve dhe urave. Në këto 2 qytete është shpallur gjendja e jashtëzakonshme. Kryetari i komunës Burgas ka thënë se mësimi është ndërprerë në 2 fshatra, pasi shkollat janë përmbytur, ndërsa ka ndërprerje edhe të energjisë elektrike në të paktën 9 fshatra. Në komunën e Kamenos kanë rënë rreth 60 litra shi për metër katror për një kohë shumë të shkurtë. Shikues nderuar, këtu kemi përfunduar me gjitha informacionet e përgatitura për këtë edicion qendror të lajmeve. Unë ju ftoj të qëndroni edhe më tutje me programin e Radio Televizionit Kosovës. Ju falenderoj për vëmendje. Mirupafshim.